Live from Tirana. Live from Tirana. Portofolio, tashmë konkretisht për përputhen si fenomen. Kemi të ftuar përmes telefonit pikërisht autoren në këtë program, është Olsa Muhamedi. Përshëndetje. Përshëndetje. Olsa, e di që për ty është e vështirë që tashmë të shkosh në intervista, prandaj edhe nuk të kemi këtu në studio. A moj Olsa, çna ke bërë të mbërthyer pas ekranit? Sepse mes Hell's Kitchen dhe përputhen edhe Shqipëria Live, po si atë njerëz? Ku i gjen kohën më vajt? Po lëshoj nga një. Ashtu? Jo, të lutem mos i lësh. Çse ky mo tingëlloj si lajm. Po le të lajm, sepse në një moment të aktuar duhet fokusohesh, sa do që ke dëshirë, ke energji, do program kërkon pa dëshim fokus. Po unë qesha shumë me ato vokset, po themi që ju që si bërë në teren. Po si është kë mua bet, njerëzit nuk e pranojnë që shikojnë për puthen, dhe nga nga tjetër, shifrat flasin ndryshe. Po ja, ta qofë një të YouTube-in një sekundë. Ja, bravo, me fakte. Atëherë, futuni të gjithë në faqen zyrtare të Top Channel në YouTube. Ka gjëra shumë të zezme. Dhe shkoni të play lista, ndoshta nga kemi në telefon bashkë nuk del. Ai kontrolloni dot pas ju se rastuar. Ne i kemi parë stërpar dhe shqiptarët i kanë parë. Dhe 17 orë më parë është aploduar kjo video, foto në shtrat, ana i kthen përgjigje akuzave të Arionit dhe ka marr 925.347 shikime. Do të thonë dështoj pa dyshim, pa bërë 24 orë. Nuk besoj se kemi, nuk kemi dyshime për këtë gjë tani më. Ju keni arritur 100 milion klikime. Por atë që kemi, ne kemi lënë brapa ne. Tani po shkojmë te 200. Po pse njerëzit shmangen pranimit të kësaj gjoje? Jo, o kjo ka qenë në fillim, kishin një lloj tendencë të thonin që jo, nuk e shoh përputhen, ma bënin dhe mua këtë gjë. Dhe pastaj nisin dhe më pyesin për personazhet. Por sot e kësaj dite duket që është kthyer në një trend, në një fenomen, ku do që shkohet mua më vin foto nga aeroporte, nga stacionet treni, flas në Europë, në botë. Që ndjekin përputhen. Po, këtu madje kam pasur shumë foto nga lokale dhe bare të ndryshme të Tiranës që në orën 6:20 janë në Top Channel dhe shohin sikur ka një ndeshje futbolli. Dhe është një gjë që po ndodh rëndom, nuk është më ky parajgjykimi që shoh apo nuk e shoh më. Madje ka persona që shikues, po them që më shkruajnë në Instagram, edhe më thot njëra, wow, sa ti nuk duhet të thua që ne jemi në një komunitet 1 milion. Si thonë e shof me gjithë familjen, se nuk i numëron dhe ata të tjere. Por, dhe më thëmë, 1 milion janë sigurisht klikime, por ata që e shojnë janë më shumë se një person, të këshu që mund të themi që kemi double, të sa 1 milion. Ojsa, gjithashtu ju keni patur edhe kritika, nuk mund t'i lëmë dhe ato jashtë, në lidhje me mesajet, po themi këshu, po parafrazoj, që jep përputhen. Ti si i përjeton ato kur i lexon, edhe çfarë përgjigje do t'ju kthehet të gjithë atyre që thonë që kjo nuk është rinia, kjo nuk është imazhi që duhet të përcjellim për rinin tonë? Unë jam shumë skeptike, jam shumë skeptike se më kështë fjallaj dorë, unë jam shumë e vëmëndshme, ndaj çdo kritike që vjen, më besoni për këtë, qoftë edhe kritike një shikuesi të thjeshtë. Ka raste që harxoj orë të tëra të lexoj mesazhet në others, pikërisht për të kuptuar që çfarë publiku e shet si jo të mirë apo si mesazh të gabuar. Unë di them një gjë, që unë nuk lodhem fare të strukturoj atë që ndodh brenda në përputhen. Unë lodhem që të gjej karaktere të ndryshme të cilët përfaqësojnë rinin shqiptare. Dhe ju lutem, domethënë, mos më thoni që ato karakteret aty nuk përfaqësojnë rinin shqiptare. Mesazhet që përputhen janë realiteti, pra në jetën tonë ndodhin të gjitha ato. Në jetën tonë ndodh që ti të bësh xheloze për të dashurën dhe të hakmerresh ndaj saj. Në jetën reale ndodh që ti të pëlqej një djalë, por të ta marrë një gocë tjetër. Në jetën reale ndodh që ti del me 3-4, ke 3-4 të dashur në jetën tënde dhe martohesh me të pesin. Pra të gjitha këto janë jeta reale. Në jetën reale ndodh që dy meshkuj të zihen, të grinden, të grushtohen për një vajzë. Kjo është jeta reale. Pra ne po shkelim realitetin me këmbë, duke ditur që kjo është jeta reale. Kjo është jeta reale dhe unë mendoj që kjo është numër një që arsyeja pse përputhen është kthyer në fenomen. Kjo është qelësi i suksesit. Unë mendoj që kjo dhe mendoj që ne aty dalim pa filtra.
ne nuk përpiqemi të dukemi dikush tjetër, ne nuk përpiqemi të ngjashojmë një shoqëri tjetër, ne nuk përpiqemi të themi gjëra që nuk i mendojmë, ne duam të ngjashojmë shoqërinë tonë, të themi gjëra siç i mendojmë, pa u strukturuar, pa vënë filtra, pa dashur të dukemi më bukur se jemi. Kështu që nëse këto perceptohen se mesazhet gabuara, vjen kish po këtu jemi mes së shoqërisë. Nga ana tjetër, padyshim, më fal, ta them edhe këtë. Nga ana tjetër, padyshim ka raste kur gjërat edhe egzagjerohen prej konkurrentëve, si pasojë stresit, presionit, e tensionit të momentit. Por që deri diku këto pastaj po themi që rregullohen të nesërmen nga vetë ata. Pra ka patur edhe cilat... momente të cilat janë kornizuar, janë prerë në një farë mënyrë dhe nuk janë nxjerrë për publikun. Sigurisht. Sigurisht, ka shumë momente të tilla. Sigurisht për të ruajtur deri diku standardin që Top Channel ka. Top Channel është një logo shumë serioze, shumë serioze. Drejtuesit janë shumë të angazhuar ta ruajnë këtë seriozitet. Edhe është qëllimi kryesor i topit që kur është krijuar. Dhe duke qenë një logo kaq serioze, kaq dinjitoze, unë personalisht kam një përgjegjësi në këtë drejtim. Ama nga ana tjetër, ka dhe një liri për ta lejuar që situata të ndodhin dhe gjen ashtu siç janë, por deri në një limit që i pranon televizionin. Gjithashtu kemi patur edhe situatën më së fundi me Hell's Kitchen, me Chef Renato McCallin, edhe ajo e komentuar shumë, se dha edhe një shembull dhune në këtë rast, ju në fakte e përjashtuat më pas konkurentin, si çdo të ishte gjëja më logjike për t'u bërë. Ishte një padyshim që ishte një ishte dhune në ekran, por Hell's Kitchen në vetvete këtë kasti në gjenes, pra patenta që e ka krijuar ka pikërisht ferrin që ndodh në kuzhinë dhe ti që nga emri ndjen, që do thot, kuzhina e ferrit, pra çfarë ndodh aty, i takon ferrit jo parajsës. Dhe natyrisht dhuna është pjesë e ferrit, nuk është e parajsës e jetës së bukur. Dhe pa dyshim që sa kohë kjo gjë ndodh, nuk kam si të censuroj, ama e ndashkoj veprimin, duke thënë që ti përjashtohesh, dhe pse mund të jesh shumë i mirë në kuzhinë, ti nuk e meriton. Sepse veprimi që ti ke bërë nuk është një shembull i mirë për shoqërinë dhe për ata që kanë ndjekur. Në këtë rast atë njerëzit mund të gjykojnë edhe të vendosin vetë se kush është gabim dhe kush jo. Ose ne falenderojmë që ishe me ne dhe që ndave pak nga prapaskenat e shumë prapaskenave që ka përputhen me Hell's Kitchen. Më rëndësishme është që ne na mbantë mbërthyer pas ekranit dhe mezi po presim se si do të vazhdojë përputha me ju. Të urojmë punë të mbar, ditë të mbar. Edhe mezi po pres. Hajde, punë të mbar. Gjithë mirë. Faleminderit. Live from Tirana.